Ja, ku jemi rikthyer, sot në edicionin e lajmeve, u njohët me lajmin se në cilësin e ish-ministrit të drejtësisë, zoti Aldo Bumçi, u paraqit sot në SPAK, si person që ka djeni për tragjedin e Gërdecit. Për gazetarët, a i thasë u morë në pyetje në lidhje me një shkres të dal nga ministria që a i drejtonte, ku shkruaj me stereolaps për shkëllzen Berishën. Ish-ministri theksoj se shkrimi në flet nuk ishte i ti dhe kërkoj nga SPAK ta zbartë ngjarjen dhe të gjente falsifikatorët. Zotin Bumçi kam në studio në këto momente. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Ishte surprizë për ju thëritja në SPAK tani pas kaq shumë kohësh? Kjo çështje është hetuar në vitin 2008-2009 dhe nga jetim dolën përgjegjës ata që kishin përgjegjësi për ruajtjen e sigurisë. Pra a incident teknologjik, si që ka cilësuar dhe qeveria Rama, sepse i tillë ishte, mungonin masat e sigurisë, solli humbjen e jetëve, shkatrimin e familjeve dhe kjo dhe të pronës, po e nisi me jetët e njerëzve. Dhe nuk ishte incident, ishte ngjarje tragjike. Po, por sepse shkaktoi disa jetë. Ngjarjen tragjike solli një incident teknologjik. E kuptoj. Pra ngjarja është shumë tragjike. Çfarë solli këtë ngjarje? Mungesa e masave të sigurisë. Kjo është shumë e qartë dhe kjo është thënë dhe nga qeveria Zotit Rama që ishin kundështarët tanë, ku erdhën qeveri. Ky është qëndrim në gjykatë tyre. Në kuptoj. Tani, pra, nga kjo anë, çështja është hetuar. Dhe si që është hetuar në 2008 dhe 2009, në atë kohë kam dalë publikisht, si përgjegjësi politike dhe morale, dhe më pas dhe ligjërisht kam kërkuar që çështja të zbardhet. Po. Dhe nga kjo anë jam i hapur siç jam dhe sot këtu me ju apo me gazetarët. E kuptoj. Por sa herë tetohet çështja është mbetet ajo që është e vërteta. Unë nuk u pyeta vetëm për këto, u pyeta për të gjithë çështjen më aq sa kisha dijeni si ministër drejtësie, jo vetëm për shkresën, por edhe çfarë konkretisht u pyetë tjetër? Për vendimet që janë marrë, si janë marrë, ka pas ndikim apo jo si u morë. Pra, thersinë e fakteve që unë një si ministër drejtësie në atë kohë. Por thelbi i kësaj çështje, edhe në vitin 2008-2009, edhe tani, pra në një farë mënyre, është një shënim në një faks që është dërguar, duhet ajo të vërtetohet, por po e nis pra nga fakti që është prezantuar, që në cepjen e një faksi është i shkruar për zotin Shkëllzen Berisha. Po. Atëherë ato fakte që unë paraqita, që kam paraqitur 2008-ën. Dhe i paraqitë edhe sot? Po i paraqes edhe tani, shkurtimisht, nga çdo kënd vështrim, 360 gradë, i fakteve dhe i një logjike të thjesht, kjo shkres rrëzohet dhe nuk qëndron. Sa? Dhe është, ja, dhe pastaj konkluzionin e nxjerrin qytetarët. Po. Të gjitha ministrit e kanë detyrim që kur propozojmë vendime qeveria apo ligje, projekt ligje, ti sjellin në Ministrinë e Drejtësisë. Dhe projekt vendimi për demontimin e armëve vjen në Ministrinë e Drejtësisë siç vinin të gjitha projekt vendimet. Ky vendim u gjet me probleme ligjore. Nuk ishin përputhje me ligjet me dhe atëre ne paraqesim vërejtjet tona Ministrisë Mbrojtjes dhe në mbledhje qeverie. Mund të ketë pas dhe vërejtje tjera, po unë po flas për çështjen që kam mbuluar si ministër dhe vendimi nuk kalon në mbledhjen e qeverisë. Atëherë, kur një vendim nuk kalon se ka vërejtje, ministria përkatëse cakton një punojës, një përfaqësues bashkë me Ministrinë e Drejtësisë për të pasqyruar vërejtjet tona. Atëherë mbasi bëhet ky proces, Ministria e Mbrojtjes pasqyron vërejtjet që kishte Ministria e Drejtësisë dhe vendimi vjen për herë të dytë duke pasuruar të gjitha ato që ne kishim si vërejtje. Si vërejtje, po. Ky qëndrim i bëhet i ditur ministrisë, siç bëhet për herë për para mbledhjes, që ne jemi dakord me projekt vendimin e rishikuar, mbasi kishim pasur vërejtje. Dhe kjo shkresë është depozituar në mënyrë protokollare, ligjore, me datë, në Ministrinë e Mbrojtjes. Madje më shumë se një shkresë, janë dy, nga takimi dhe nga shkresat e dërguara. Mbasi ne kemi mbajtur këtë qëndrim publik, zyrtar, në mbledhjen e parë,
në takime dhe dërgimin, mbas disa ditësh, në Ministrinë e Mbrojtjes, del një faks, pra me ditë vones, diku të 5 ditë, 6 ditë, nuk e majmën saksisht, që ka shënimin për Zotin Shkëlqen Berisha. Atëherë, kjo shkres nga kishte ardhur? Thonë kishte ardhur nga Ministria e Drejtësisë. Në Ministrinë e Mbrojtjes? Nga paradhoma e ministrit në Ministrinë e Mbrojtjes. Atëherë, Ministria e Mbrojtjes e kishte përgjigjen tonë. Të faktuar dhe të dokumentuar, pra nuk është fjalimi, është dokumentuar. E kuptoj? Në Ministrinë e Drejtësisë që e nisë dhe në Ministrinë e Mbrojtjes që mbrin. Po. Dhe është pjesë e dosjes. Po. Pra Ministria e kishte qëndrimin tonë zyrtar. Pra, kjo shkresa që shkoi 5 ditë më pas në Ministrinë e Mbrojtjes me shënimin me stilolap, siç thuhet, për Shkëlqen Berishën, ishte sërish me këtë përmbajtje.